jam e vërteta, a i që ka ardhur për të të qliruar. Kur fryme e shenë drejton mendimet dhe veprimet e tua, ti qlirosh për mesmeje. Ti do të kesh më shumë liri të shndrosh në njeriun që unë kam krijuar. Unë e përfundoj këtë transformim në ty, nëse ti i nështrosh frymësimet të shenjtë. Këtë gjë e bëj më mirë nëse qëndron i heshtur para meje dhe përqëndrosh plotësisht tek unë. Lëri mendimet e mia të futen në ndërgjegjen tënde pa pengesa, që ata të mund të krijojnë në ty një jetë me bollëk. Unë jam rruga e vërteta dhe jeta. Nëse më ndjek, unë të çoj tek e reja, tek rruga që nuk mund të imagjinosh kur. Mos u shqetëso se çfarë do të dalë përpara. Kërko sigurinë tënde, sepse më nje mua atë që vdiq për të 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 shliruar.